Allah, Allah, sa fort kanë qenë sahabet. Thuj se jo dit u ba për ta kiamet. Dynja janë sy të tyne unë zi e u erë. Si mos të erej, vdish i dash mi pejgamber. Si do mos zonja ma dhe Fatime, sa roj gjash mui si u pren lotu qapërte. I ma me i thoshin që është këmy mësybet, o bo bo bër gjyshin ton në vesh në jetë. Mësybet më të madhë, Hasani dhe Hyseni dhe sahabet e tjertë pejgamberit, ali hisazën nuk kam pa me me syt e tyre. E ishte mësybeti mi madhë, fatkesia me madhe, vdekja pejgamberit, alihi salatu vë selam. Imami Aliu nat minut kanë ngri, si mi pas ra rufeja a i është nëzi, lajmë i ziu për hapsi vetim gjithka, krejt me dineja u dynë prat padisha, truma, erdhen për me vërtetu, atë lajmë të zi, që zdoshin me besu, për shumë kush nuk desh me zanë besmat orë, fort umiri me këllic dorë, thojte, asje spari a i në gjami, sot ma mirë se për dit a nuk pat gdhi, ndoshta që atë e thet forta e kanë kap, por munafikët, atë lajmë dunë me për hap, vallahi, a i që të më thotë sa i ka vdek, ma të qas kokën me këllic kanë për të hek. Pastaj vjen Ebu Bekri futet në shtëpi, ja ngren yrtin prej fytyrës tij, e pas e kishte vdek tha inna lillah, dy herë se vdes rasulin e vet ai Allah, e puthin mball pejgamberin tuaj vajtu, pastaj ehli beitin e kanë ngushëllu, i thotë Aliu te Abbasit or shok, qofshi vend shnosh, mlidhni me në kokë se njerzit vdesin, vetë Zoti është baki, lypset bajm durim ne kashi urni ti. Mbas tyne fjalve ai prej andej ka dal, ka shku në xhami, ka mbajt në mimbert, ka mbajt këto fjalë, vllazën musliman në tha ta dini të tanë, se sot kanë drua jetë pejgamberi jonë, kusht i ketë besu rësulit leta di, sa i vdiq vetë Zotja shbaki, mbas ty në fjalve, këndoj dhe një jetë, i cili për vdekin e rësulit flet, atëherë sahabve u erdi ndërmen, kuptimja jeti që a i ka përmen, ata jetë të tanë zunë me këndu, me fjalën Allahut janë gushullu, me vajnë buzërinin, me loti kishin sytë, për ndajtë saktimit Zotit ata u lën krytë. Mas vdekje së rësuli disa sahabe, prej malnimit së mujtën me netman me dine, a ju njarje në zemër si shigjet ju ngull, pra ndaj në tjera në vende, ata janë shpërngull, si për shembull a i Bilali Habeshi, mas asa njarje së mujti me netman shpi, dhe psi u lutë Ebu Bekri trinë dëtyr, unë tha do të lujmë menç me këtë mënyrë, vorin e rësulit sun për shof me sy, dëtyrën te me mas mundën me kry, ashtu shkoj Bilali në kufi ciris, ndejti atje me toqit e ushtris, masin nejt 6 muaj gjithnjë tu qa, një natë Rasulullahi në ndër e ka pa, e i thot, or Bilal, as ka marë mali ty, që se erdhe me pa një herë 6 muaj me sy, natë minu trishtu shën Bilali as ju, ash nis më ardhë me dine tu i fëgu, sa ka soske me zarin bitë të kara, ja ka sjull takën e ti me lot tu qa, kure pan i mament ashtu përmbys, shkun dhe engrejtën se ju dhëms, dhe ju lutën ati i për hatri tanë, të hypsh e të thirë si këtë gjyshit njezan, dhe i hypi në vend kur tha Allahu Akbar, njërësit kujtun se unë jalë prapa i pejgamber. U dynë popli Medines krejt bura e gra, dolin prej shpijash në për rrugët u qa. Aman, Zot, çfar vaj ka kris Medines, u lan me lot gjithë rrugët e Medines, dhe Bilali i smujti me mbaru atë ezan, prej vatimit për gjymës atë e kalan, ga dashtuni e plot, ash djek e përvlu, matë qas a i pra prej Medines është largu. Sahabët, kure kujtoshin atë nebi, shikoni këtë fund poezie. Sahabët, kure kujtoshin atë nebi, qashin e qashin, shkriheshin si qëri, kujtoshin moralin e ti te për të nalë, edhe këshillat ati të amblasi mjalë, mundoshin fort mi vunë zbatim, me batë kundërtën e numroshin krib, ata ishen bura që në rrugë Zotit u shkrin, Ridwanullahi alaihim ecmain.